E dyta, me qenë se këtu u aludua se majoranca, si pas edhe Lulit, edhe Saliut, se Huqi që ka dhe i transferu shumë. Unë e dija se Huqi është personal. Po Huqi u transferoka nga baba të këbiri, politik. Të e thuash që kjo parti, majoranca socialiste në këtë vënd, kontrolon drejtësin është sot më e gënjeshtër se kur të pakton bjem dhe akord që dje ka pasur një vendim nga gjukata më e madhe në këtë vënd, gjukata kushtetuse, e cila natyrshëm ka rëzuar si pas tyre një vendim të kuvendit të iniciuar nga kjo majorancë, dhe të thua që ne kontrollojmë reformën drejtësi, po nëse të kontrollojmë reformën drejtësi, do këshim kontrolluar gjukatën kushtetuse, dhe nëse të kontrollojmë gjukatën kushtetuse, do ishe shkarkuar Ilir Meta, se nuk ka shqiptare dhe shqiptare në këtë vënd, që nuk bie dakord që Ilir Meta duhet shkarkuar, por ka vendosur gjukata. Gjukata nuk komentohet. Dhe në këtë aspekt, dashi pse të dhem për Ilir Meta, shkje, u pashkuat prap ju? A, po jeni bashkuar prap, dakord, nuk e dija, më falë, nuk e dija që Luli është bashkuar prap me Salion dhe me Ilir Metën, por dua të